Në kuadrë të Tiranës 100 vjetë krye qytet, Sheshi Skënderbeu shënërua këtë të martë në një muze të hapur, pjesë nismës, Muzeu i Lëvizshëm, që ka për qëllim promovimin e turizmit, kulturës dhe traditave të qyteteve shqipfolëse. Kryebashkiaku Erjon Veliej tha se ky muze do t'i vinë në ndihmë zhvillimit të ekonomisë lokale. Tirana në 100 vjetorin e si krye qytet u prek nga dy tërmete, u prek dhe nga fatkeqësia e pandemisë, të kishim një mundësi që njerëzit ta shijojnë 100 vjetorin dhe historikun e Tiranës, po jo duke ardhur fizikisht në Tiranë, po duke çuar një copë të Tiranës fizikisht në Prishtinë dhe në disa nga qytetet kryesore të Kosovës. Ndaj, ajo që shihnim pas meje nuk është një trailer apo një kamion që pret të zhdoganohet, në fakt është një muze lëvizës. Edhe është një muze lëvizës që qoftë edhe simbolikisht do ta çojë Tiranën në gjithë sot treva për t'i dhënë mundësinë qytetarëve në Prishtinë, qytetarëve në Preshev, qytetarëve në Tetovë dhe në Shkup, qytetarëve në Gjakovë dhe në Prizren, qytetarëve në Pejë dhe në Ulqin, të kenë mundësi të shikojnë pak rrugtimin e Tiranës, duke pranuar që Tirana është jo vetëm kryeqendra e Shqipërisë, por është kryeqendra e shqiptarisë. Janë të shumta rrugët, sheshe, ndërtesat e dokumentet që nëpërmjet Muzeut të Lëvizshëm përmes imazheve, fotografive, rikthehen në vëmendje.